përpara se të ta mbyllim edhe këtë pjesë, do shkoj pak te moti për të ditur se si do të jetë jo vetëm dita e hënë, por e gjithë java dhe se temperaturat duken shumë të mira si shkurt që jemi. Hakil, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Si e kemi motin për gjatë gjithë javës? Pranverë? Në fakt deri ditën e mërkurë mbetemi në mbizotërimin kryesisht të motit të qëndrueshëm, duke bërë që dita e sot me dita e nesërme të kenë dominim të këtjellimeve, kalime të vranësirave. Nuk se do të jenë vranësira problematike, pra më së shumti do të kemi shfaqje të tyre, por jo prezente rreshtje. Ditën e mërkurë në pjesën e parë të ditës pritet që vranësira të jenë të shpeshta, por pjesa e dytë e ditës do t'i bëjë disi më të dukshme, duke bërë që të kemi her pas here grumbullime të vranësirave, të cilat do të krijojnë edhe mundësira për rreshtje, shiu rreshtje, të cilat më të fokusuara pritet të jenë në zonat jugore dhe më të paka në zonat qendrore dhe në zonat veriore. Në fakt, pjesa e dytë e javës pritet që të ketë vranësira disi më të shpeshta, duke bërë që her pas here të kemi dhe rreshtje, do të thënë që do të jenë në sasira të paka. Temperatura të ajrit sot mbetet të larta, maksimume pranverave 19 apo 20 gradë Celsius do të vijojë të jetë të larta edhe për gjatë ditës së martë dhe ditës së mërkurë, duke bërë që të kemi zona në të cilat regjistrohen edhe në 21 apo në zona të izoluara në jug perëndim të territorit shqiptar shumë pranverës 22 gradë Celsius, do të jetë temperatura mjaft e larta për muajin shkurt. Për sa i përket pjesës së dytë të javës, do të kemi një rënje të temperaturave të ajrit me 2-3 gradë Celsius, por sërish maksimume do të mbeten të larta rreth vlerës 19 gradë Celsius apo 18. Por jo vetëm orët e mesditës do të kenë temperatura të larta. Edhe orët e para të mëngjesit pritet të kenë temperatura që në një pjesë të mirë të territorit shqiptar të jenë në vlera pozitive, duke bërë që në qytetet e zonave malore të kemi vlera në 2 apo 3 gradë Celsius gjatë mëngjesit dhe vetëm në zonat të thella malore të kemi prezente temperatura në 0 apo minus 1 gradë Celsius. Kurtësira perëndimore, parashik duke përshqiptu dhe në kryeqytetin, pritet të ketë temperatura të ajrit ka 5 deri në 11 gradë Celsius në orët e para të mëngjesit. Vlerat më të larta regjistrohen për gjatë vijës bregdetare. Doja të theksoja pak parametrin e erës. Pritet që në pjesën më të madhe të kësaj jave mos jetë problematike, por ditën e nesërme pritet që të kemi një fuqizim të përkohshëm të erës, do të jetë njëherë me drejtim jugor, me një shpejtësi e cila do të shkojë shumë pranë vlerës të 55 apo 60 km për orë në zona të izoluara, kryesisht në jug perëndim të territorit shqiptar, pritet të jetë më prezente parametri i erës. Më pas kemi sërish dobësim të saj. Hakil, të falenderojmë, moti i mirë me temperaturat e larta është gjithmonë i mirë pritur, s'do mos kur bëhet fjalë për shkurtin. Javë të mbarë edhe për ty. Faleminderit ju. Javë të mbarë.